Uffa, c'è zeza. C'è che ha di brutto? Qui è marito di teniam tot lup. Cucu, no, no. Hai zena, ne fa pune, che non hai scoma sa ne hai. Ci smare, Kone ke vjetë që ke ardhë këto. Oj, kërru, s'kam nevojnë e këto. A ke vjetë vjerë në tome? Po shfar vjerë, brec? She's crazy, really. Që shëpë thu grezi, në ashtë në grezi, po vë që ti gjarpën. Gjarpën, edhe e kom di që je që sishne. Shut up, shut up. Më ke ardhë me ti e shatë zeza. E zez dita më ka gjitë. Qere, guen qerap. Ok, hajta, shut up. Shka shë? Shko dhe latje. Qerap? Jo qera, pa pa puqen që ta është të rasin goj. Jo me se zgëzan, mos i bjam pishmane, dhe në të një herë para do dite që të ka ndohë. I ka shfalë dhe në që shie, nam ti që shie u lumja dada, ha. Që i ka shkurte që shie me dadën, nam ti që shie që që ka matë shkurte. O, lumja dada, për mëdhë na pikë nër mëdhë. Për ti ku shie, që linja ke pisë disë, ku ku kja që për këcenë, së për mi struja në të rëpë. O, fa, du, më lasë që jam apë makë në një tronika. Një kongë? Ndraz dë veket, mës një një kosh, mës tom një një kja. Po, më i pëtak me ashtë kongë, ka ma e mirë që e du? Një, për të hatë, për hatër të hemë. Ndraz të veku do, kush po qanë, qanë sy zeza o, për jara. Apo kona? Po që farë të katë një bre fulli ratës e qështë? Shumë s'me katë i takë, për dhe natë një herë. Qka? Pse që më bo? Këtë kamë që i kënjurë të një herë. A, pritëm të qka? E po, me datën. Shka po i një rizë është mërë te? Hajtë, a ke vetë burin tanë dhe një herë po të vjeti? A, një burin, se më përna me dhënë të i proces verbal që a fulli me burin tanë. A ke vetë burin tanë që ke a? Po fullin me agronin, po hec... Shka t'ka thane, t'ka thane shka, a? Po nërmaj. Po veç është taj, veç është. Veç? Po, po. Ha shumë i meqëm. Ajë të nditëm përnë po pëjnë kafe, po këshirë televizoru në këto piju ma juve, anë njerë që pi maj, kuku. Që ti përnë më njëve, pëse a fitën pare të, a? E kush po të manë ty? Kush po të manë? Me qka po hanë të bëkë? Kuku, lumja nana, a më durën, a më durën. A më virinik, a më durën. Qu virinik, qu jepi shyhret, pak, qu jepi shyhret, ka vë në nana. Qu virinik, hajde. Kjo not në qenka e modjali, gjy portokolli. Të qonë në këmë si kënga populore. Kjo not në qenka në gjyrvaj, holly, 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 portokolli. Shumë i uritur ti për mua, yeah. Ani, ani, no, ani, ani, no. Si ku për i not, jem si e lekun. Ani, ani, no, jeta është në qo. Si ku për i not, ma frish piste. Bëtoj
ona, ha. Lumja qe merë portokallin, se lypshe, po më duket një portokall. Po, po, ta marë. Ha, me shu, që donë. Kretë me kunxja e kohë. Je pjallë thalëve, ka tënëve ka një fligër. Po, kretëve, hajtë, a përshantash. Knaqë me nonën, knaqë. Hajtë, me ditë mire, valarë i ju.